Mirë kemi ndjekur edhe këtë material që na njoh me disa nga mesazhet kryesore që kanë dhënë edhe liderët e dy qeverive. Krishtik, ndalemi më njëherë te kjo vizitë dhe mesazhet që janë dhënë. Qarta Zizoja Meloni tha që objektivi nuk ka qenë zoti Rama, por objektivi jam unë. Po tashmë dihet që Rai 3 është në funksion të opozitës dhe të majtës italiane. Arsyet që argumentojnë dhe arsyetohet në që objektivi nuk ka qenë thjesht Shqipëria, po ka qenë kryeministra italiane, është dhe për faktin se në 90% të analizave apo goditjeve mediatike nuk ka një lidhje shkaksore, që do të thotë nuk kuptohet që të gjitha ato argumentat, le të themi, nëse Shqipëria vërtet është narkoshtet apo ka nivel kriminaliteti, që lidhje ka kjo me marrëveshjen e migrantëve. Pra, tema është marrëveshja e migrantëve dhe një media në funksion të opozitës italiane argumenton që Shqipëria është narkoshtet dhe ka mafje. Po këto dyja nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Shqipëria mund të jetë vend i korruptuar, Shqipëria mund të ketë mafje, Shqipëria mund të ketë krim. Të gjitha këto i kanë në nivel më të ulët se sa Italia, sepse Italia është kampioni, modeli dhe themelusi i organizimit kriminal të familjeve mafioze. Krimi shqiptar nuk mund të arrijë kur organizimin e nivelit mafioz të Koza Nostrës, të Ndragetës, të Kamorës, unë mjafton t'ju përmend një fakt. A e dini që në çdo vend të Bashkimit Evropian, Anglisë apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Ndragheta, Kamora dhe Koza Nostra pastrojnë para 1000 herë më shumë se sa Shqipëria. Pra, mafia italiane pastron para 1000 herë më shumë në Amerikë, në Angli, Gjermani, Belgjik, Francë, në Suedi, e pa krahasueshme me shifrat e pastrimit parave të Shqipërisë. Vetëm në vitin 2021, Ndragheta rezulton të 100 miliard euro të investuara në sektor të ndryshëm të ekonomisë gjermane, në ndërtimtari, në imobiliare, në këto panelet diellore, në shumë sektor të ekonomisë, ku rezultonte që është një organizim perfekt i tyre. Tani, fakti që mafia italiane pastron para në Gjermani, në Angli, SBA, në BE, do të thotë që këto shtete janë narkoshtet, sepse atje pastrohet 100 herë më shumë se sa, 1000 herë më shumë se sa Shqipëri. E para, e dyta, çështja të vim tek tema konkrete. Marrëveshja e emigrantëve Itali-Shqipëri nuk është përfituese vetëm Italia. Është përfituese edhe Bashkimi Evropian. Për një arsye shumë të thjeshtë, sepse 90% e destinacion e emigrantëve afrikan që vinë në detin me zve nuk kanë destinacion Italinë. Italinë apo Spanjën, porta hyrëse, apo Greqinë e kanë portën e parë të BE-s. Ata kanë qëllim të shkojnë atje ku është tregu, ku është krau i punës që paguhet më shumë. Ata duan të shkojnë Gjermani, duan të shkojnë Suedi, duan të shkojnë Finland, duan të shkojnë Holland, duan të shkojnë Britani, nuk kanë fare destinacion Italinë. Pra, përfituese në këtë zgjidhje, në këtë formulë, në një farë mënyrë është i gjithë Bashkimi Evropian dhe kjo është arsyeja që shtetet e BE-s e mbështesin këtë projekt. Pra, në një farë mënyrë Shqipëria po trajtohet si një vend i Bashkimit Evropian. Të gjithata, të cilët thonë, do shkatrohet turizmi lezhian, do të shkatrohet Shëngjini, do shkatrohet turizmi i Shqipërisë, unë do i them disa fakte. E para, dy zonat më të zhvilluara turistike në Shqipëri sot janë zonat ku ndodhen dy kampe emigrantësh. E para, Gjiri i Lalzit ndodhet 2 kilometra larg kampit të Mujahedinëve, të cilët kanë disa vite aty, ne shqiptarët kemi bërë vrasje, plagosje, grabitje, çdo gjë kemi bërë në atë zonë, duke u masakruar me njëri tjetrin, por emigrantët Mujahedinë nuk kanë kryer asnjë krim, nuk e kanë prishur imazhin, nuk e kanë penguar turizmin. Në anën tjetër, në Lezhë nuk ka lënë gjak pa u marrë, me mace e me qenë janë vrarë, fis me fis, bandat kriminale shqiptare, por emigrantët afgan nuk kanë kryer asnjë krim. Nuk janë bërë emigrantët afgan pengesë për zhvillimin dhe bumin turistik në Shëngjin. Dhe të gjitha ta,
të cilët thonë që do shkatrohet lexha, do shkatrohet gjiri lajzit, apo bregdeti shqiptar gënjejnë dhe janë mashtrus amator. E dyta, për ata që na ndjekin, dhe të cilët janë izoluar dhe indoktrinuar nga mediat shqiptare, do t'i thoja që sot në Bashkimin Evropian, në qytetet kryesore të Evropës, në Berlin, në Bremen, në Hamburg, në Bruxelles, në Paris, në Lyon, në Marseille, në Nice, në qytetet kryesore, në Austri, kudo, janë afro 500.000, gjysë së milioni kampe emigrantës, jo në periferi, jo të izoluar, si çdo mbyllen këta në një kamp Gjysëmburgu, por në qendra të hapura, kur ata lëvizin lirisht dhe nuk është shkatruar as turizmi gjerman, as turizmi francez, as turizmi spanjol, as turizmi portugez, as turizmi britanik, as turizmi holandez, dhe është një gënjeshtër shumë e madhe që të mashtrohen dhe të futen nota apo tone racizmi, është e pa drejtë që ne shqiptarët të sillim në këtë mënyrë, sepse ne jemi eksportuesit kryesor në Europë të emigracionit. Në përqindje në raport me popullsisë, ne kemi numrin më të madh të emigrantëve në perëndim. Dhe është e pa drejtë kjo sjellje politike, sociale, shoqërore, e cila ka një lloj reaksioni të pacit në mënyrën se si sillemi dhe thonë do vinë afrikan, po ata janë qinje njerëzore. Unë po ju them me bindje të plotë që shqiptarët vitet 90 nuk janë sjellë më mirë se të sillen afrikanët kur egjiptianët kur emigrojnë sot në Europë. Sepse ne nuk kemi gojë të justifikohemi për këtë se mbajmë rekordin e të burgosurve në çdo vend të Europës. Ne në përqindje me popullsinë apo në përqindje me numrin e të arrestuarve në shumë vende siç është Britania, siç është Gjermania, siç është Belgjika, siç është Holanda, për shumë krime, jemi kampion në raport me afrikanët, dhe është e pa drejtë kjo sjellje që ne të sillemi sikur do eksportohet krimi. E treta, e tha Meloni, kryeministja italiane, shumë qartë. Ne garantojmë si polici italiane, pa u përfshirë fare se dakord dikush mund të thotë s'kemi ne shtet, po kanë italianët shtet. Pra shteti italian me policinë e vet ka marrë përsipër që të garantoj sigurinë brenda dhe jashtë kampit. Atëherë kush është problematika se unë nuk arrit ta kuptoj këtë alarm se në Shqipëri po vijnë 2.000 apo 3.000 emigrant që do të mbyllen aty. Dëgjoj zoti Arbi. Ata që ndjekin dhe ngrin akuza politike apo mashtrojnë publikun çdo ditë, duhet bazohen mbi fakte. Shqiptarët duhet dinë që qeveria Kosovës dhe Albin Kurti, jo që janë të gatshëm të hapin dyert për emigrant, po kanë pranuar dhe burg për kriminalët e Europës. Danimarka ka bërë marrëveshje me qeverinë e Kosovës për të sjellë gjithë kriminalët të cilët vuajnë dënimin në Danimark, ti burgosin Kosovë. Pra, Kosova po shndrohet në Deçan, në një burg për kriminalet e Danimarkës, dhe askush sot nga media apo opozita e Kosovës nuk e akuzon Albin Kurtin për tradhtar që po shet Kosovën dhe po e kthen në një burg të madh për kriminalet e Evropës. Dhe është e pa drejtë që disa emigrant që vinë nga Halli në një vend i cili ka vuajtur nga emigracioni të trajtohen sikur do i vënë zjarrin Shqipërisë. Është e pa drejtë sepse nuk mundet të mbajmë 2-3 standarde të ndryshme dhe të sillemi sigur jemi të izoluar dhe jetojmë në një bunker. Krishtik, ndalemi pak ti e përmende edhe në pjesën e parë që qëndrimi opozitës dhe qëndrimi politik. Por duke parë edhe këtë reportazh që ka ardhur nga Rai 3, që sipas tyre, sipas opozitës ka fakte alarmuese, alarmante, është emergjencë dhe nesër është thirrur një protestë nga ana e tyre me të drejtë, padyshim. Opozita ka të drejtë të protestojë. Sipas teje, në perceptim publik dhe jo vetëm, ka humbur pikë zoti Rama në këtë marrëveshje dhe në këtë përballje që ka patur deri diku me gazetarët e Rai 3 dhe më konkretisht me emisionin Report? Dgjoj,
Rama e ka kërkuar vetë këtë vëmendje këtë audiencë. Nëse Rama nuk do të reagonte dhe nuk do merre me emisionin e parë të Rajit, emisioni i parë i Rajit do kalonte si dhjetra e dhjetra dokumentar që janë transmetuar nga BBC-a, ZDF-ja, nga Rai, nga televizionet franceze, nga CNN, nga BBC-a, nga shumë televizione europiane, por që kur nuk ka pasur reagim, nuk i ka parë kush. Dëgjoj me statistikë, Rai Trend Shqipëri shikohet nga 0.00001%. Nëse nuk do kishin reagim politik, ajo do kalonte pa audiencë Shqipëri. E dyta, po ta vëni vini re, Rama e vazhdon vetë debatin e qëllimshëm për arsyet e veta me Rai. Gjë që do të thotë, në kalkulimet e tij ai fiton pikë, nuk humb pikë. Do thoni ku fiton pikë? Ai nuk i kërkon pikët e elektoratit në Shqipëri. Elektorati në Shqipëri ai ka llogari të tjera. Ai fiton pikët te faktori ndërkombëtar. Të gjithë këtë reagim përplasje e bën për protagonizëm, për të forcuar aleancën me Melonin, me Scholzin, me kryeministrin britanik, me Rav, me Macronin, për t'u dhënë një mesazh që ne po sillemi si shteti BE-s, për treguar që ne jemi partner pa interes. E treta që është më e rëndësishmja, nuk impresionohet askush kur thuhet që mund të ketë ardhur mafia italiane dhe ka pastruar para në Shqipëri. Po pse nuk i ja u thash çfarë? Po është shifër zyrtare që Ndrangheta apo Camorra, më pak Cosa Nostra, kanë investuar miliarda euro në Gjermani, në Angli, në Hollandë, në Belgjikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pafundësisht. Dhe nuk është një gjë e re, është gjë e re për shqiptarët, nëse që kanë ndërtuar 2-3 apo 4 kulla apo pallata apo pas kanë 2 biznese. Kjo nuk është një gjë e re, kjo është një fenomen i zakonshëm për europianët kur e dëgjojnë. A është i mirë? Sigurisht që jo. Edhe duhet shpallur luftë absolute. Por çështja shtrohet krejt ndryshe. Çështja shtrohet në thelbin e problematikës së marrëveshjes së emigrantëve, e cila nuk ka lidhje me këtë çështje. Nuk ka lidhje me këtë çështje. Nga ana tjetër, në problematikat që ngriti emisioni Rai, nuk ishte të bënte fare lidhje me organizimin mafioze. Pse? Unë po ju marr dy fakte. Se në analizë politike dhe juridike flitet mbi prova ligjore. Dy personazhet kryesore që merrte Rai, tre, ishin Artur Shehu, vlonjati që ka 25 vite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe luftar Husa. Ky vlonjati tjetër që ka biznese në Afrikën e Jugut, Kanada, Meksik, Britanit ma. Çështja është që të dy këta persona nuk rezultojnë të dënuar dhe nuk janë në kërkim ndërkombëtar. Të dy këta persona janë qytetar të lirë. Artur Shehu figuron me biznesin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i lirë, taksa paguës si biznes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me asnjë precedent penal në SBA. Nuk është në kërkim, nuk ka kërkesë për ekstradim. I dyti luftar Husa ka shku në se u anashkalua, në zyrën e Edi Ramës që me eurodeputetin Gjerman. Që me eurodeputetin Gjerman. Se në Gjermani nuk është bërë problem që shoqërohej luftar Husa me europarlamentarin, në Shqipëri bëhet. Dhe çfarë do, tani, në këtë prizëm, luftar Husa ka aktivitete në 5 vëndet të planetit, dhe nuk çlidhje ka kjo, a e dini çfarë organizimi ka mafia? Po mafia ka një strukturë territoriale, hierarkike, norma paralele të shtetit, ka shtet paralel, ka haraxh dhe taksa që i merr gjithë qytetit, ku gjithë bizneset i paguajnë, dhe kapon e mafias nuk e njeh njeri as me fytyrë, as me emër, me pseudonim, në heshtje çlidhje ka, si mund të konsiderosh disa çapaçul dhe alabak shqiptar, qofshin dhe njerëz kriminuar që pastrojnë parat, kjo është fyerje për mafje lirë. Është një ignorancë totale, këta të fyejnë inteligjencën kur marrin 2-3 katundar shqiptar, që kanë bërë 3 dyqane apo kanë hapë në i kazino dhe i krahasojnë me mafin.
Ta nuk e kanë konceptet elementare se çfarë do të thotë një familje mafioze. Familja mafioze trashëgohet një shekull, kalon brez pas brezi. Edhe sikur të vdesi kapo, nuk din këta kush e zëvendëson, ka rregulla, trashëgohet pasuria, biznesi, domethënë ka një strukturë të jashtëzakonshme me këshilltar, me ushtar, me një strukturë hierarkike, me antarësi ku ndahen detyrat, ka ata kanë një kushtetut të pashkruar më vete. Kanë rregulla, kanë disa parime të caktuara si funksionojnë. I keni parë këta halabatët shqiptarë mo? Dy përgjime u bën, u kapën të pesë në një përgjimë. Të pesë njëri nga burgu, tjetri nga shtëpia, tjetri nga restoranti, flisin me njëri tjetrin. Domethënë këta u peshkuan, domethënë pesë veta, domethënë po ta vëshëri afusin njëri tjetrit, domethënë dhe ke përbërësh me pesë përgjime ti eliminos pesë banda për një herë. I keni vënë rënë që kur vritet njëri nuk ekziston më pastaj. Kupton? Duke filluar nga banda e Gazmuçës se e Naim Zyberit e Merrad janë eliminuar janë. Drejtë, lidhen me emrat. Lidhen me emrat më shumë, po. Dgjoj, un flas si një ekspert dhe studiues i krimit të organizuar. Nuk flas, nuk bëj analizë politike këtu. Domethënë, por keni parasysh një gjë. Edi Rama do ikin nga pushteti. Edi Rama është i përkohshëm, Shqipëria është e përhershme. Imazhi i Shqipërisë është më i rëndësishëm se sa imazhi i Edi Ramës. Çfarë do të thotë kjo? Po ju mendoni që kur ti ke Edi Rama do ndryshohet me sus ai imazhi dhe balta që hidhet? Jo, nëse ne etiketohemi si një shoqëri, një komb, një popull, një shtet. Narkoshtet, çfarë do të thonë një herë? Është bërë një fjalë që po përdoret shumë nga opozita kryesisht. Narkoshtet do të thotë ku vetë shteti e organizon trafikun e drogës. Shumë e thjeshtë. Tani unë do të bëj një pyetje. Kur takon ti me një kolumbian dhe të prezantohet, çfarë do qoftë ai? Ti e sheh me syrin e intelektualit apo e sheh me syrin që vjen nga Kolumbia, nga një vend trafiku? Sigurisht që e shikon me këto dytë. Dhe unë nuk dua që Shqipëria ime, Shqipëria jonë, ne shqiptarët mbas 20 vjetësh, kur Edi Rama mos jetë as në politik, as në këtë botë, na shohin me syrin e narkoshtetit. Se ju mendoni që do ikim me sus të Dirama dhe do ndryshoj imazhi. Jo, më imazhi ndërtohet me shumë vështirësi. Sot e kësaj dite kemi 25 vjet, nuk po heqim dot imazhet e 97-s, kur dolëm si Gabel, me Kalashnikov e me tanke e rrugëve të Shqipërisë, dhe sot e kësaj dite na ndjek ai imazh. Janë ndryruar 10 herë qeverit, kemi pas 10 herë zgjedhje, ai imazh na shkon prapa. Dhe është shumë e dëmshme për Shqipërinë. Kjo nuk është një dëm që i vjen një kryeministri. Ai e kam Terezisë, ai fiton zgjedhjet. Problemi është që dëmi jetojnë 2 milion shqiptarë që punojnë jashtë. Të gjithë dëmtohen nga kjo histori. Sepse i shikojnë shqiptarët si njerëz mafioz. Dhe kjo është e pa drejtë. Opozita shqiptare ka të drejtë protestojë. Të dalë ta rrëzoj Edi Ramën. Po jo për marrëveshjen me Melonin. Jo për emigrantët. Pse? Po gjysma opozitarëve sot janë emigrim. Po janë në Itali, po janë në Gjermani, po janë në Britani, po janë në këto vende europiane që sot kërkojnë ndihmë, kërkojnë mbështetjen e Shqipërisë. Po si mund të kesh këtë frymë anti-europiane, provinciale, pra opozita me këtë frymë është tërësisht ka zgjedhur një kaos të gabuar. E para dhe e dyta, po ta shikosh, dalin me 200 veta, protestojnë para bashkisë se nuk kanë njerëz para qeverisë. Po dilmo zotëri rrëzohet Edi Ramën. Se nuk bie qeveria me drejtorët e Erjon Velizmo. Dilmore rrëzoje more Edi Ramën se ka 1000 probleme, ka mashtruar, s'ka mbajtur premtimet. Pse nuk nxjerr dot ti 100.000 njerëz dhe nxjerr 100? Ti nuk mund të përdorësh kauzat, sepse kauzat, nëse djeg kauzat e opozitare, ke zgjedhur një betejë të fituar. Duke zgjedhur një betejë të fituar, çfarë bën? Forcon Edi Ramën se pas dështimit një proteste, pas dështimit të çdo proteste e forconat. Dhe unë djej keqardje që të ndërtojnë bi kauza, bi bazat të paqëna, të cilat të fati dhe destinacionit të cilave fat keqësisht do dihet se kush do tjetë. Ndërko, ditën e nesërme do tjetë një protest nga ana e opozitës, pritet të ngrihen edhe komisionet e rëndësishme, njëri që ka të bëjë me dezinformimin që do jetë
Zoti Braçe në krye të këtij komisioni dhe zyrtarisht do të votohet edhe Zoti Fatmir Xhafaj në krye të komisionit të posaçëm që do të merret me reformat në kuadër të integrimit, por që lidhen me reformat në drejtësi. Pret ndonjë të re në këtë protest kreshnik dhe ndalemi dhe të këto komisione të rëndësishme që do marrin jetë nesër. Shiko, në këtë histori, unë jam me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë jam me Bashkimin Evropian, që do të thotë, nuk jam Edi Rama. Jam kundër një votimi të një anshëm nga Edi Rama, pa një ndërveprim, pa një bashkëpunim me opozitën, me çdo parti, me çdo faktor jo politik dhe me institucionet e drejtësisë. Nëse ka një ngritje një komisioni në mënyrë të njëanshme, pa u konsultuar me gjithë partnerët ndërkombëtar, me faktorët opozitar, po dhe me institucionet e drejtësisë, Edi Rama po hedh një hap fals, është një qëndrim arrogant i papranueshëm dhe unë do kisha dëshiruar mos e hidhte këtë hap, sepse është një komision i dështuar. Çdo komision që do ngrihet në mënyrë të njëanshme, do të përcillet me një reaksion negativ nga faktori ndërkombëtar dhe jam i sigurt që nuk do të funksionojë. Unë do të legjitimoja çdo lloj proteste, reaksioni kundër një komisioni të njëanshëm. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po nëse opozita merr pjesë, kreshnik që flitet një pjesë opozitës, ata që janë të Zoti Berisha, mund të jenë pjesë e këtij komisioni. I jep legitimitet apo jo? I jep. Në qoftë se opozita do të marrë pjesë, atëherë kemi të bëjmë, unë fola gjithmonë në mënyrë teorike. Nëse një pjesë e opozitës do të hyjë në negociata për të qenë pjesë e komisionit, atëherë është shenja e parë e një lloj ndërveprimi dhe një lloj konsensusi ndër politik. Kjo është hapi i parë. Hapi i dytë është që uroj mos ketë një marrëveshje Rama Berisha për të vënë nën kontroll dhe për të penguar reformën e drejtësisë vitit 2016. Uroj mos ketë një përsëritje të marrëveshjeve dhe pazarit politik mes Edi Ramës dhe Sali Berishës, që të jetë konsiderohet si një marrëveshje antispa. Ndërkohë, për ta mbyllur edhe këtë intervistë bashkë, duke ndalur përsëri të gjithë këto zhvillime, të gjithë këto ngjarje që kanë ndodhur, kemi një pjesë të opozitës që duket më e qetë, pra flas për Partinë Demokratike. Si shikon këtë dualitet të madh që ka brenda kampit të opozitës? Pra kemi disa fraksione, disa ndarje dhe duket sikur nuk është e qartë ende cili është qëndrimi unifikuar nëse ka një të tillë gjithmonë. De facto, Partia Demokratike, ajo klasike, është shpërbërë nga gjiri i Partisë Demokratike, nga vitin 1990, nga 12 vjetori që u krijua, për 34 vite janë krijuar 34 partitë të tjera. Në 6 vitet e fundit janë krijuar 10 të tjera, të frymzuara nga një intolerancë e mos lejimit ndryshe në këtë parti. Si pas ligjit për organizimin e partive, gjykata ka detyrimin kur ka një mos marveshje të pazgjithshme në një parti politike të deklaroj shpërbërje në asaj partive. Praktikisht, ligjërisht, juridikisht, Partia Demokratike duhet ishte deklaruar zyrtarisht, duhet ishte deklaruar e shpërbër, e shpërndar, sepse e ka humbur funksionin e saj. Unë mendoj që çdo ditë që kalon, do të shikojmë një copëzim më të thellë të Partisë Demokratike, do të shikojmë një krizë leadershipi më të rëndë për shkak të izolimit, të problemeve drejtësisë, të problemeve me moshën, të problemeve të konflikteve brenda llojit. Kriza e leadershipit do të rritet, copëzimi do të rritet, fragmentizimi do të rritet, izolimi do të ashpërsohet, problemet me drejtësinë do të thellohen dhe kolapsi opozitar do të jetë i jashtëzakonshëm, duke e copëzuar më shumë ata do të shkyejnë njëri tjetrin pas humbjeve të vitit të ardhshëm, pas prillit të 2025, do të shikojmë hatan, që do të thotë nuk
do të doj shumë vite ndërtimi i një opozite të re. Nuk bëhet fjalë për armimin e një xhakete të cilët i ka dalë boja, është qepur, është qyrë, është grisur, ka zënë myk, ka, do më thënë, qelbe tërë. Ajo nuk mundet tjetë më një kostum i ri. Është e pa mundur nëse nuk ndërtohet një opozite të re, me figurat të reja, me një elit të re politike, me njerëz të cilët duan të kontribuojnë për të përfaqësuar një popull opozitar që unë mendoj është 80% e shqiptarëve, të cilët sot mund të jenë kundër qeverisë Rama, por nuk ndjehen të përfaqësuar dhe nga kjo përfiton pushteti aktual për të tërmarrë një mandat të radhë. Krishtin Thaju, të falenderoj shumë që ishe në studio live. Kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit. Mirë pas kësaj interviste me zotin Spajriu, është momenti për të shkuar në reklama që ndroni me ne, do të themi përsëri me aktivitetet drejt për drejta.